Libri Katrushi, pa dhëmb, është libri 5 në radhë, poezie për fëmijë. Është një libër shumë tërheqës, shumë i bukur, me porosi të qarta për edukimin e drejtë të fëmijëve. Edukimi është pjesë e pandashme e kryptarisë artistike e ime për fëmijë, andaj edhe edukimi është njëri ndër elementet kyçe për ndërtimin dhe formimin e personalitetit të fëmijës. Kështu që dhe gjitha poezitë e mia dhe në këtë libër dhe në libra të tjerë janë të fokusuara kryesisht në këtë dimenzion. Ky libër i nevojitet çdo fëmije, duhet ta lexojë çdo fëmijë, sepse përmes leximit të këtyre poezive të bukura, tërheqëse, mund të ndryshojnë personalitetin e tyre. Janë poezi lehtë mbahen mend dhe lehtë kuptohen.